Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alameen, wa afdalu s-salati wa tammu t-taslimi ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabba Jibreel wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal-ard, alim al-ghaybi wa shahadah, أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Vëzën dashun, falëndërimet e takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Sqaruam të xhumon e kaluam me vëllezërin dashur mënyrën e larjes së xhenazës, mënyrën e larjes së xhenazës. Dhe thamë që ajo nuk dallon nga larja që kryen njeriu. Nga larja e gusullit, nuk ndalon nga ajo. Pra nuk është një diçka e vështirë, nuk është një diçka e vështirë. Thamë që duhet përdoret e lamja teke 3 herë, 5 herë, 7 herë. Pra të jetë numër tek si pas nevojës. Më thonë të jetë si pas nevojës. Në qovë se ka nevoj për të la më shpesh, atëherë nuk ka problem ke kjo. Jo me kalu në vëzveslik pastaj, që më rritë më bo robi vëzves, ha e një herë këtu, ha e një herë atje, ha se sa më shumë më mirë, jo. Në qovë se kryhet larje, kryhet pastrimi atëherë, por dhe sa nuk ka nevoj më, atëherë nuk është e nevojshmja. Se kalu pastaj në shpërdorim uj, edhe shpërdorimi nuk është i lejum me shpërdoru ujtin kotë. Duhet me ditë i gjë tjetër vëllezër, se nëse trupi i të vdekurit është i dëmtuar, trupi është i dëmtuar, atëherë nëse gjendet mbi 2/3 e trupit, në qofë se gjendet mbi 2/3 e trupit, lahet. Mirë po nëse ka hemoragji të vazhdushme, ka derdhje gjakut vazhdushme, dhe më thonë në pjesët më të shumë të trupit, atëhere lehet dhe jepet të jemum. Se në këtë rast nuk ka mundësi që me e la. Amo nëse ka një plag, atëhere mbyllet plaga dhe vazhdohet larja. A në qovë se ka i plag në trup, e cila mund të rjedhi, atëhere që jepet ose mbyllet plaga dhe pastrohet i vdekuri. Dhe pastrohet i vdekuri. Pra thamë që në qovë se ka, dhe më thonë, gjendet pjesët e trupit, dhe më thonë, 2/3 e trupit është, atëhere meret dhe lahet dhe shikohet si pas mundësis. Gjithmonë, nëse nuk ka mundësi në u përdor ujti për shkak të ndë një problematike ose hemoragjie të vazhdushme, atëhere jepet të jemum. Atëhere jepet të jemum. Dhe thamë që në të larën e fundit, në të larën e fundit përdoret një lloj pluhuri që hudhet në ujë, quhet kafur, edhe ajo e freskon trupin edhe i jep erë të mirë e cila largon edhe insekte të ndryshme. Mbasi e kemi la, marrim i cop të fati, beshkir fat, edhe e fshim xhenazën. Dhe në anën tjetër kemi përgatitur qefinat. I dashmion sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Vishni prej rrobave tuaja ato të bardhat, ngjyrën e bardhë, domethënë, përdorni më shumë dhe me to qefinosini të vdekurit tuaj." Me to qefinosini të vdekurit tuaj. Pra,
qethine, tjetë një copë e bardhë. Mirë po në ditët e sotme, po shohim një, që po përhapet një tradit e cila nuk është e jonë a vlezën dashun. Mund të themi që I e psiklet edhe të vdekmit, që rrinë duke e vesh me kostum, e duke I vu kolare, e duke I blej pal këpuc, sikur janë të e martu për s'dyti. Jo, blezen, kjo nuk është tradite, Jona, kjo nuk është e mirë. Këshilojni të gjithë njerëzit. Ajo që duhet, ajo që është edhe më e mira, ajo që neve në mëson feja jonë, është me përdor qefinin e bardhë, copën e bardhë. Dhe jo kostumin. Dhe jo me përdor kostumin. Ma e men, pa të mlaj I gjenaza, se ka I herë vijesh edhe në siklet me njerëzit, se I bi vetëm me uvra me ta, po gjithse kushi ka përgjësin e vetës vetë. Lam I gjenaza dhe fillun duke u hodh njerëzit, jo do veshë ashtu, visheni vetë, gaditen e vetë me ato robot, në qofë se zdoni, Ma e men që u tha fëmija, do më thonë, I shpis, ma bot babën si reckaman. Pse, se duke qenë se I ngri trupi, duhet me e prej me gëshon për mrapa, deri ke jaka këtu, me e prej me gëshon edhe me vesh, edhe kënej nga për para duke ty dhondër, nga mrapa duke si reckaman. Pse, zvishet ndryshe, nuk komandohet ndryshe. Neve vlezën, kena mënyrën tonë, të cilën e kam su I dashmion sallallahu aleyhi ve sellem, me të cilën janë varros njerëzit brez mas brezi, me qefina, copë e bardhë. Edhe puna I qefinave vlezën nuk është në siklet I madh, jo s'di me I bë, jo si ti presim, jo si ti gadisim, kush di me I pre, kush di me I rregullu. Me lejnë Allah vlezën do t'ju tregojmë në mënyrë të lehtë, të thjesht, e cila mahat men, pa ju hy gjërave më të thella. Mësojmë një mënyrë, do ja tregojmë edhe tjetrën, por se morim një mënyrë edhe e kena. Vlezën dashon, në përgjithsi, në rastin më të keq, nëse robi nuk ka qefina, në rastin më të keq, përdoret një copë e bollshme, I qaqafi mof. Në rastin më të keq, më fukaraj, më I raskapitmi, I copë. Ajo që është suneti profetik, është që mashkulli, me tre copa me mështjel me tre copa tjen të bollshme ju të teprume po themi të bollshme afërsisht 6 metra afërsisht 6 metra sepse vjen copat vjen më të gjona dhe më thonë tjen 2 mund tjen me 2.20 2.50 pasta shifet edhe trupi se po që në njëri trupi madh dhe më thonë do shta duhet më shumë Një mënyrë e cila mund t'i themi deri diku është ndërlikume, të tre copa priten. Njona pritet si beshkir I vogël, keni pa njëherë si veshët I hrami, mulon nga brezi deri poshtë gjunjve. Një cop. I cop tjetër si fuston. Do më thonë e qujnë këmish. Pse I hapet I vrim këkoga dhe edhe hudhet, mështilet, ajo vjen nga qafa, Deri në fundin e këmbëve Dhe një copë e madhe e cila e mbulon gjithën Një po kemi edhe I mënyrë më të thjesht Kemi edhe I mënyrë më të thjesht Pa pas nevoj më rrit duke pre Marrim tre copa të barabarta Tre copa të barabarta Në mënyrë që tjetë Në qofë se shtrihet copa Tjetë do me thonë 20 cm Më e madhe, si nga koka, si nga këmbët. Do më thonë, të zgjatet nga trupi njeriut, 20 cm nga koka, 20 cm nga këmbët. 20 cm nga koka, 20 cm nga këmbët. Tre copa. I shtrim tre copat njëra mbi tjetrën, dhe pastaj masi e marim trupin e fshirë, trupin e pastru, atëre e vendosim ke qefinat. Duhet kemi parasysh edhe I diçka vlezën që është e mira duke qenë se si dihet trupit mund të ketë jashtëqitje, mund të ketë gjëra merret një peshqir I cili vendoset
tek aureti, blokon auretin, që edhe nëse ka ndonjë jashtëqitje, atëherë mos të boj qefinin pis. Atëherë mos të boj qefinin pis. Pra vendoset një copë, dhe më thonë, mindis këmbëve në mënyrë që të blokoj vendin e auretit. Bëhet si puna pampersave, që përdoren sot për kalemajt. Dhe më thonë, në atë lloj forme. Kjo vendoset para qefinave. Dhe më thonë, në mënyrë që nëse ka ndonjë jashtëqitje ndaj vdekmit, prej ti, atëherë mos të boj pis qefinat. Se helbete, trupa jena mund të ketë diçka të kam akumulume në trup, nuk është pastru ashtu si kurse duhet, dhe bohen pis qefinat edhe fillon del ere, bohet pak problematika. Problematike, sidomos kur mund të vonohet edhe xhenazja. Në është edhe mund të vonohet, mund të ri, në është një ditë, dy duke prit. Në shumë raste se, jo duke prit njoni fëmijët nga jashtë, për i problem për i tjetër, mund të shkoj i ditë dy. Edhe fillon del ere keqe dhe bëhet problematika e gjë. Pra tham vendoset një copë, një beshkir. Këto copat e qefinit, nëse ka erë të mirë, me u ly me erë të mirë. Copat e qefinit, me u ly me erë të mirë. Jo me bajat, por se me u ly me erë të mirë. Janë disa loj drujsh, aromatik, të cilët kur digjen, ai tymit që nxjerrin, ka aromë të mirë. Nëse gjenden prej tyre, atëherë është e mira që më u bë me këtë tymin e këtyne. Nëse s'ka, me çfarë do lloj ere të mirë që mund të gjendet, atëherë me ily, qefinat. Edhe trupin e të vdekmit, me marë edhe me ily. Ke venet e sejgjdes, ke sjetlat, ke këmbët, më thonë në disa vende në trup, me ily të vdekmin, me erë të mirë. Me lutë vdekmin me erë të mirë. Pastaj, basi shtrihet në atë vendin ku janë shtri, janë reguluar qefinat, basi shtrihet i vdekmi aty, fillojnë pastaj edhe palosen qefinat. Pa të më thonë vlezën, që mos ta harrojmë, se duhet me pas kujdes, mos me inzirë në pah auretin. Auretin ta ketë mlu. Të më thonë brez e poshtë, aureti tjetë i mbulu. Se nuk lejohet me u pa aureti njeriut. Si gjallë ashtu dhe i vdek. Pra edhe gjatë larjes, ta me mori i copë, me mori i diçka, një dorash, një sfungjer, edhe e fut dorën nga poshtë asaj copës që i ke mbulu auretin dhe e pastron. Po jo me zbulu, do më thonë sikur mos me pas asi problem. Jo, kjo nuk lejohet. Pra pastrimi bëhet në në copë. Vendosit i vdekmi me tre copat e qefinit, të cilat janë vendosur, janë hapur njëra mbi tjetrën, dhe tham që kjo është mënyra më e lehtë. Tre copat barabarta. Tham tre copat barabarta. Në mënyrë që çdo kush i di se si me menaxhu, mos rrit me morën telefon, si bëhet kjo, si rregullohet, tak i telefon këni. Jo, me i di gjithë se kush i vëllezën. Se janë gjëra që do të jetojmë të gjithë. Një ditë. Pastaj vendoset i vdekmi, fillo e mështilët. Nga krahu djatë edhe palosat ka krahu majtë. Pastaj, ana tjetër, dhe këshu më radhë, palos copën e parë, palos copën e dytë, palos copën e tretë, dhe e mështilë, pjesa që ka ngelur mbi kokë, edhe nën këmë, mështilët bashkë edhe mbulohet, dhe më thonë vendoset mbi fëtyrë. Dhe më thonë, ajo që ngel mbi kokë, kthehet, mbi fëtyrë, edhe ajo që është ke këmbët, kthehet dhe mështilet. Dhe lidhet me disa shirit që janë preng nga vetë copat e qefinit, mështilen, dhe më thonë, ke koka, mështilet kjo, lidhet ajo që ka ngel mbi qefinin, lidhet ke kraharoli, lidhet ke mesi, lidhet 2-3 lidhje ke këmbët, dhe këto lidhje do të zgjidhen kur të vendoset robin varr. Pastaj nuk ka problem nëse dikushi vjen i zbulon fytyrën, e puth mballë vdekmin, e Bubekri radhiyallahu an kur shkoi që u lajmëru se i dashmi jon sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë,
Erdi, I zbuloj ati i ftyrën, e puthi në bal, sallallahu aleyhi wasallam. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të na i fali neve gjunahet tona, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të na fali dhe të na mëshiroj, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, ti ngrej grada tona në gjennet, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të na japi neve prej mirësive të ti, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të bëj rizkun ton halal, wa sallallahu wa sallim, wa barik ala rasulina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.